Vetëm para pak minutash se ne të hynim në këtë edicion informativ të orës 16, kaloi eskorta e sigurisë që shoqëronte ish presidentin amerikan Bill Clinton, i cili pak më herët mësuat pikërisht nga transmetimi i ynit drejt për drejt se ka mbritur në Shqipëri. Është presidenti i tretë që viziton Republikën e Shqipërisë pas vitit 1990, pas George W. Bush të vjetrit, i cili vizitoi Shqipërinë në gusht të vitit 1996 në një vizitë private, por historike gjithashtu i shoqëruar nga bashkëshortja e tij Barbara. Më pas në 10 qershor të vitit 2007 ishte George W. Bush i riu, presidenti në detyrë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës që erdhi në Shqipëri për të lajmëruar se ishte çështje muajsh shpallja e pavarësisë së Republikës së Kosovës. Dhe është kjo vizit sot në 3 korrik të vitit 2023 e presidentit të 42 të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Bill Clinton, i cili do t'i adresohet publikut shqiptar nëpërmjet një mesazhi që do të mbajë përballë selisë së Këshillit të Ministrave. Ktu ku pas krah vetëm është vendosur podiumi dhe i gjithë ceremoniali shtetëror që është organizuar nën kujdesin e kryeministrit shqiptar për ta pritur në mënyrë shqiptare dhe domethënse mikun e shqiptarëve. Bill Clinton do të mbahet mend në historinë e shqiptarëve dhe gëzon reputacionin më të madh të vlerësimit të tyre për shkak të ndikimit që pati në luftën e Kosovës në vitin 1999, kur ai udhëhoqi trupat ndërkombëtare me vendimin e tij nga Kombet e Bashkuara për të hyrë në Kosovë e për të shliruar Kosovën nga spastrimi etnik. Por sigurisht Bill Clinton është një nga 8 zyrtarët e nivelit më të lartë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës që do të vizitojë Shqipërinë që pas vitit 1990 kanë parasysh se jo vetëm 3 presidentë amerikanë, por edhe 5 sekretarë shtetit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës e kanë vizituar Shqipërinë. Dhe në çdo vizitë që ata kanë kryer, kanë dhënë mesazhe kuptim plot, janë adresuar publikut shqiptar me mirënjohje për mbështetjen që shqiptarët i japin Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por sigurisht edhe për të treguar vëmendjen që ata kanë ndaj Shqipërisë në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Dhe për këtë arsye, adresimi që Bill Clinton do të mbajë sot pasdite, rreth orës 19:25 minuta, këtu në bulevardin Dëshmorët të Kombit, është një rëndësie sigurisht për Shqipërinë dhe shqiptarët kudo në rajon, për shkak se do të ndjekim me vëmendje mesazhet që ish presidenti amerikan do t'jap. Ju kujtoj këtu se në kujtesën tonë kolektive dhe publike dhe mediatike gjithashtu janë shënuar në historinë tonë të pas vitit 1990 mesazhet e rëndësishme që zyrtarët amerikan kanë dhënë në Shqipëri. Ju kujtoj shprehjen e famshme të James Baker, ish sekretarit amerikan të shtetit në vitin 1991, kur Shqipëria sapo kishte rrëzuar murin e diktaturës komuniste dhe tha se liria funksionon atëherë kur u prit nga mira shqiptar në sheshin Skënderbej. Por ju kujtoj dhe fjalën ish sekretares amerikane të shtetit Hillary Clinton, bashkëshortes së zotit të Bill Clinton, e cila në vitin 2012, ndërsa mbante fjalën e saj në Parlamentin e Shqipërisë, tha se kemi qenë bashkë Shqipëri dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës për 100 vjet, do vazhdojmë të jemi bashkë edhe 100 vite të ardhshme. Por gjithashtu dhe shprehja e presidentit Bill Clinton ndërsa ishte në detyrë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në krye të shtëpisë së bardhë, gjatë kohës së luftës së Kosovës kur tha: "Ne mbaruam luftën, ju duhet të mbani paqen." E për këto arsye, për shkak të situatës që ndodhet sot, Kosova dhe i gjithë rajoni i Ballkanit do të pritet me interes të regjistrohet dhe mesazhi i zotit Bill Clinton. Përpara fjalës së tij, rreth orës 19:05 minuta do të ketë një adresim të posaçëm nga kryeministri shqiptar Edi Rama, i cili do t'i akordoj mikut të shqiptarve kudo në rajonin e Ballkanit, por kudo ku ata jetojnë në përbot, kordonin e mirënjohjes publike, pikërisht për t'i shprehur atij falënderimin dhe mirënjohjen që shteti kombi shqiptar ka ndaj presidentit amerikan Bill Clinton për ndikimin dhe kontributin që ai ka dhënë në historinë e shqiptarve pas vitit 1990.